Një pyetje shumë interesante, që ne kam përgatit për kolegët e mi, është se nëse ata nuk kishin punu bashkë me mu këtu në Kanal 10, ku tjetër kishin mujt me i po ata? Hajde shkojnë a ndjekim bashkë. Qika, nëse jo gazetare, qka e shikon tjetër me profesion, një profesion tjetër? Lerina? Moderator. Për ti? Psikologe, garan, shumë e ku ndash psikologjin. Psikologe? Po. Hello, më trush. Oh, hello, që kemi? Qka është pyetja për sot? Pyetja për sot është se nëse ju moderatore e lajmeve, qka ishe konë ndryshe? Diçka tjetër? Aktore, modele. Dhe ju vetë. Profesion tjetër? Aktore. Ok, aktore filmet e teatrë? Teatrë, e serialeve turke. E në të shku pak të montazha. Për ndryshe është ora kur montazha është mallugë dhe është ai stresi i lajmeve, e unë bashkë në stres po du me i zonë pak. Shkodran, nëse jo montazhar që tjetër është bon? Nëse jo montazhar, që është në profesion tjetër që tjetër është bon më shumë qëf? Me shumë qëf e kom do shushtrin, besej që në është ta. Hello, Egzona. Egzona, si? Mirë blonë, që shenë jo? Nëse jo moderatore, që është një profesion tjetër që ti e kështë bëmë shumë që? Shumë pytje e mirë, nuk e di blonë, vëlla. Vetën e gjejtë i buka 2-3 sane që, kështu që nëse jo moderime, sigur të marketingu. Ok, përveç medias, dhe qëka tjetër në? Një profesion, se nuk... nërsa me juridik në i sanë të marë, Avokate ma shumë, edhe pse nuk është qeme në i vetën jashtë. Qëka të që pa të bëjmë me televizionin, menoj që munona me bëjmë e smire. Jashtë televizionit nuk e di, që shme pa e me ndu vetën. Do me thonë, Egzonën e keme gjithmonë për media. Nëse jo montazher, për ndryshe shumë i gjatë, qëka është një sen që ti e kështë bëjmë me shumë qemë? Me shumë që s'ka në i sen, vishë futbol në është ta. Po besoj, së është nëjse në preferencë, po... Okej, nëse kështë lujtë futbol, cëllën pozitë kështë e posë qëfë me lujtë? Për tjerë. Për tjerë? Okej. Për ndryshe e ki gjatësin edhe për basketbolist nëse do. Siguri sportist, diçka po, në e futbolist ose basketbolist ose. Sulmus, se na vishë sulmujmë, na ime pësumë sulmujmë. Sulmus 100%, dhe pse në deshën kemi dështu atje. Në politikov, po së mus. Tja njëjtë, nëse jo drejtor ose gazetar, qëka tjetër kështë dish me kohë? Maneken si Vida në Romë. Unë e po mënoj edhe komedian. A maneken, unë kështë shku si Fidani, dishë shme po stilin kështu pak si... A e kena Fidanin manekena? Si shpat ka sapi, Limani, Fida në Roma, e disat e tjerë kështë që shuhen për trendin në Prishtinë. Apo e gjelozon të Fidanin, a? Ja, bese që nuk janë shaj e gjelozie këto që jam të i thonë tash, janë vlerësim edhe krenari. Fidani po tha që i ka edhe shaj e gjelozie këto. Cila është në ikon nga famë shme kështu për gjelozi? Së më kujtohet për momentin. Elvana gjatë se ka gjeloz. Si është ajo se kam ditur e kam kuptuar që gjelozia vjen nga shëqëria të pruar. Okej, për ndryshë Arbenin shumë letë këshim ujtë me po edhe si këngëtar. Më thonë, na imi vetë sa pas ka dalë prej emisionit, edhe në po e zotë e tjera. Na imi, nëse jo gazetar, redaktor, moderator që të kemi, qka tjetër këshim ujtë me po na imi në jetën e përdiqme? Një tjetër profesion. Shumë qka, një sociolog. Një pengë që kam, se kam kryer edhe sociologjinë dhe kam një pengë që se kam praktiku shumë. Ja, kom përfundu, po praktikisht nuk e kom bo, pra mund pun që lidhen me sociologjinë. Edhe pse, edhe gazetaria ka një farë ndërlidhje, por edhe me siguri ju e vërejni, kur pëj propozim ose diskutojmë, qështje sociale shpesh i kam kështu të shpirtit. Për ndryshë është shumë e vërtet, se na imi nështë akshim ujtë dhe po edhe si sociolog, sepse na imi është shumë i mirë edhe me donë këshila edhe gjatë punës. Meg, apo më të regonë se nëse jo kamerman, qka ishe konë tjetër në jetën e përdiqme? Unë e di po të të regonë.
këngëtar. Apo më tregon se nëse jo tonist, çka është një tjetër profesion që ti e kisha bërë më shumë çaj? E kisha bërë profesionin që ushtroi njëkohësisht muzikant. Ja, po na kënon diçka. Ja, s'kënaj. Na e lënë kam këngëtar, jam producent. Okej, në rregull. Aldona, edhe për ty e di përgjigjen. Po prapë se prapë po të pyeti. Aldona, këngëtare. Okej, Aldona, cilë është një profesion që ti e kështë bo me shumë qefë për jashta gazetarisë, medias, grafikës, këto që punon? Të shumë e thonë përgjigjen e njëjtë si te. Kësha knu. A përna knu më të një qka, me qenë se vështë të dim se dinë. Qka, për shumë? Ma i kongë di qka, shiu i verës. Qenë të vera, po na duhet pak shi. Shiu i verës, shi i ngroti dashuris, ma kujton atë puthjen në qati. Lutjen të ndë e ashtë të mbële dëgjoj, lutën bjerë e mos të ndaloshi. Kjo pra është kanal dje që me shumë talenta, jashtë punës që e bojnë. Pisho dhe dy kolegët mija këto, njona ike. Okej, okay. Albiona, nëse jo në informat, qka është një tjetër profesion jashtë televizionit ku këshë mujtë më të po? Call center, nështa? Qfar gjuna? Gjermon. Po. Okej, okay, mjafton. Okej, okay, pra këto kjo ke sfida që në kam përgatit sot. Për me stafin e ju vazhdojnë me ndjek verën 10 edhe të tjerat sfida që kena me pas me rrët. Bye!